Këtë të mërkur, shkolla e mesme Gjergj Pekmezi në bashkëpunim me drejtorinë e turizmit, trashëgimisë kulturore, rinisë dhe sporteve, bashkia Pogradec zhvillua një aksion pastrimi të pjesës përballë vilave. Ky aksion kishte si qëllim kryesor ndërgjegjësimin e nxënësve dhe komunitetit për rëndësinë që ka mbajtja pastër e ambientit ku ne jetojmë, duke treguar vlerat më të mira që karakterizojnë qytetarët pogradecar. Kjo është një nismë ndërmarrë në kuadër të objektivit Pastrojmë Shqipërinë, si dhe në bazë një projekti të planifikuar nga vetë shkolla me temë vullnetarizmin. E pam shumë të arsyeshme që të realizojmë këtë proces sot për pastrimin e një pjese të qytetit. Nxënësit janë aktivizuar të gjithë, së bashku me mësuesit kujdestar dhe drejtoria e shkollës. Qëllimi i kësaj veprimtarie sot nuk është vetëm që të pastrojmë Shqipërinë vetëm në një ditë, apo Pogradecin në një ditë, por qëllimi është që të ndërgjegjësohemi për një Shqipëri të pastër, për një Pogradec të pastër, dhe duke pasur mjedis të pastër, kemi një jetë të shëndetshme. Pastërtia e mjedisit është një ndër elementët më të rëndësishëm për një jetë më të shëndetshme dhe për zhvillimin e qytetit në të gjitha aspektet, sidomos turizmin.